flitet pa fund për varësinë ndaj teknologjisë dhe qasjen e të, por tashmë kemi dhe një statistikë konkrete. Në censin 2023 të publikuar së fundmi, në pjesën për pronësinë, pajisjet afatgjata dhe shërbimet, shifrat dhe kurbët tregojnë dukshëm rritjen mjaft të madhe të përdoruesve, zotruesve dhe qasjes së teknologjisë informacionit, krahasuar me gjetjet e nxjera nga censi para më shumë se një dekade. Konkretisht, më shumë se 74% kanë sistem fizik të lidhjes së internetit. Rekord mban zotrimi i televizorëve dhe telefonia celulare, ndjekur më pas nga pajisjet dekoder, kompjuterat dhe laptopet. Lidhja fizike e linjës së internetit ka shënuar rritjet konsiderueshme krahasuar me censin e mëparshëm me 62.2%. Në krahasimin me censin 2011 bie në sy dy gjetje. Njëra lidhet me rënien mjaft të madhe të përdorimit të telefonit fiks, pra nga 28.5% në 8.5%. Ndërsa tjetra lidhet me faktin se çfarë evolimi ka pasur teknologjia, ku nga antenat parabolike është kaluar në pajisjet dekoder. Rritja e ndjeshme e pajisjeve të tjera afatgjate në censin 2023 tregon përmirësim të dukshëm të kushteve të jetesës, krahasuar me të dhënat e censit 2011. Ku këtu mund veçohet përqindja e zotruesve të makinave me një rritje të konsiderueshme me 19.6% krahasuar me censin e më shumë se para një dekade.